shkruan Basir Çollaku. Edi Rama nuk e ka dashur reformën në drejtësi, ka qenë për një periudhë të gjatë kundër saj. Presionet alatëve bindës e kanë thyer dhe ndodhi që e themi më tej. Me telashet zgjedhore alla Dushk në vitin 2001, Trysnia Ndërkombëtare solli president të dakordsuar Alfred Mojsiun me mandate nga viti 2002 në 2007 dhe më pas u bë ndërhyrje në sistemin e drejtësisë në harkun e 2 viteve. Në vitin 2004, trashja korruptive dhe kriminale e qeverisjes dhe institucioneve mundsoi krijimin e prokurorisë dhe gjykatës për krime të rënda, një strukturë e re me vullnet të ri, rezultate konkrete të ndjeshme. Qeverisja e PD-s me një grafik cilësor në mandatin e parë u zbe në të dytin. Në vitin 2013 Edi Rama bëhet kryeministër. Drejtësia ishte e shëndoshur, krimi e korrupsioni i pranishëm, po merrte më tepër terren. Sërish sistemi në polici, prokurori, gjyqësor kërkonte ndërhyrje serioze. Partnerët menduan se lypse i një reform në drejtësi me duar larg nga pushteti. Por, shejtani fshihet në detaje. Detajet bëjnë diferencën, reforma kërkoi prej shumë vitesh. Aktorët politik nuk është se kanë qenë dashamirës dhe kontribues, por e kanë zgjatur deri në limite kohore. Ashtu ka ndodhur edhe me reformën e fundit në drejtësi, votuar në 2016-ën, por e nisur shumë vite më parë. Një miku im profesionist i mënjanuar partive angazhohej në projekte me të huajt për Shqipërinë. Në vitin 2010 e thret një diplomat i një shteti të rëndësishëm ndër miqtë e tij me bashkëpunim të hershëm, një ambasador me shumë peshë. Duam që të angazhohesh në një projekt thelbësor për vendin, i thon. Duhet vendor në drejtësi për të rregulluar mos funksionimin që sa vjen e rëndohet. Duam të bëhet një reformë, të punojmë për këtë projekt. Amerikanët janë kontribuesit kryesor. Miku im, duke njohur prej kohës shumë më mirë se ambasadori politikën shqiptare, përfshirjen e saj dhe fuqin 4D të saj gridhet zez, kërkon kohë të mendohet, të konsultohet, të vlerësoj ofertën. Pasi u përpoq të formatonte një ekip jo partiak dhe cilësisht profesionist, vështirësitë dhe aktor faktore bën të papërshtatshëm terrenin. Pas disa ditësh ritakohet me ambasadorin dhe i thotë se është në pamundësi për ta bërë siç duhet, për arsye reale të cilat ja bën të ditura. Diplomatët ishin të mirë informuar për mos dëshirën politike, kapjen e cila po rritej ndaj sistemit, mos ndëshkimin e prodhuesve të korrupsionit, kryesisht pushtetarët. Për një kohë jo të pakët projekti mbeti pezull. Më pas dikush futi në valle një nga shoqatat gjysmë politike thekshëm majtiste, të drejtuara nga Erjon Veliaj. Me rotacionin e pushtetit në vitin 2013, emergjenca për të ndryshuar gjendjen në sistemin e drejtësisë po bëhet domosdoshmëri. Partnerët i kërkojnë kryeministrit të sapo zgjedhur të tregoj gatishmëri për këtë zhvillim. Ai nguron, e zvarrit. Gjithnjë e më tepër fitonte kohë duke mos mundësuar nisjen e saj. Nuk thot po. Ustallarët euroatlantik din gjithnjë sekrete, domethënse për dembelizmat pa shkak, për fitimet e padrejta. Rama kishte dyzina të tilla dhe i ka shtuar te imagjinatës. Në vitin 2015 presioni po rritej e poja nuk po mbërrinte dhe ndodhi një aksident. Rastësia mbreti botës. OSBE në shtator të vitit 2015 i rrjedh një raport kundër të tjera përmendej se Edi Rama kishte një pasuri rreth 200 milion dollar e cila ka vërdisej nga i vëllai Olsi Rama nëpër offshore dhe në SBA. Prekeshin edhe politikanë të tjerë në episode të ndryshme. Mesazhi i fortë u bë publik dhe duket se mjaftoi. Kryeministri i trembur nga rrjedhjet të tjera u trimrua dhe ofroi punën e tij. Të tjerët nuk kundërshtuan. U bë shifër e rrallë me 140 vota si asnjëherë në historinë e kuvendit. Kjo ndodhi për ta bindur dashnorin e drejtësisë, sot megafoni dashurisë me mblesëri të drejtësisë, refuzuesi reformës brohoret sot si zoti i saj. Pastaj dihet çfarë bëri rrugës, vesi del me shpirtin. Ai futi duart e çaprashiti për veten më shumë se për KD. Fatmir Xhafaj dhe Ëngjëlla Gaçi gatuan sipas oreksit të stomakut. Gjetën një kompani kanalizimesh dhe ujësjellësh austriak për të monitoruar procesin qindra milion eurosh. Kontrolluan vettingun thuajse me detaje, ndryshuan më vonë ligjet miratuara me konsensus gjithë përfshirës politik. Por rrjedhjet janë shtuar, dosjet janë edhe tronditse, Rama e di mirë. Ai e urren drejtësinë sepse përballja me të mund të sjellë vetëm qelin. Ambasadorët i ruajnë dosjet e reformave, sidomos amerikanët, britanikët, gjermanët, italianët, francezët, të shkuarën se blen askush. Madje nëpër korridore diplomatike përshpërisin dosje të tjera biznesesh miliardësh në Amerikë dhe Bashkimin Evropian, që li bosh ka jo pak. Të penduar mund të dalin rrugës. Aksidentet janë gjithnjë aty për të ndodhur, sipas llojit të politikanit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.